Po ko në Republikën e Kosovës gradualisht me vite ka një ulje të tensioneve që është si rezultati i progresit. Kjo qeveri është vetë që pa kohë në qeverisje dhe kjo është argumenti konstant që përmendin karshi mos performancës, po e një tavlin edhe karshi performancës, dhe më thënë nëse situata është më mirë në Kosovë tani se para 10 viteve, kjo i kreditohet të gjitha institucioneve që në vazhdimësi kanë punu në gjithë rajonin, në gjithë teritorin e Republikës Kosovës. Dhe ekziston edhe një shtancionim atje, sepse edhe qytetarët keni parasysh para 10 viteve në programin për kadet në FSK për rekrutim jenë paraqit shumë serb, të cilët mandej për shkak të presionit që tërheqë, natyrisht kanë presion që është fatkeqësi, kanë presion të jashtëzakonshëm nga strukturat serbe brenda Serbisë që mos të inkuadrohen në jetën sociale në Kosovë, që në fakt është vendi edhe i tyre. Dhe në këtë aspekt, me kohën, ka fillu një shtensionim që është rezultati të faktorve, sot nuk kemi komi trajtu të gjithë faktorët sociale, politike, sot bota gjithë një pozicion krejt tjetër prej para 10 viteve. Kështu që nuk e kisha trajtu me hink, nuk e kisha trajtu me një Po faktor. vetëm që shpesh është përmend ideja themi e pamundësisë e liderëve për të vizituar rajonet e ndryshme në veri, ka pasur raste të her pas hershme të ndonjë lideri që ka shkuar deri diku, po me forca të mëdha themi mbrapa e me sigurim të jashtëzakonshëm. Një gjë e tillë themi kërkohet edhe kurtit ky dialogu pra me serbët lokal, a do të kontribuonte në idenë themi maksimizimit të sigurisë në përgjithësi në atë rajon? Si për çdo pjesë tjetër të fushës sigurisë, dialogu me komunitetin serb brenda Republikës Kosovës është jashtëzakonisht e rëndësishëm, po edhe për atë duhet të ketë një vizion s'bët. Dhe duhet të ketë një plan. Fatkeqësisht, po i kthehen atë një të stem që e diskutum prej fillimit të misionit, e që është mungesa një plani. Qeveria aktuale fatkeqësisht duket sikur kam planifikuar shumë për të ardhur në pushtet, por nuk ka planifikuar shumë pasi të vinë në pushtet çfarë do të bëj me pushtetin që do ta ketë në dorë. Dhe i bie që ka planifikuar për pushtet, por s'ka planifikuar për mënyrën e qeverisë. Natyrisht, kështu që kjo vjen prapë te çështja e programit qeverisës. Dhe përderisa kemi shumë me amnistu deri në një nivel vetëvendosjen për shkak se ka qenë parti më e ri që është kriju më vonë, domethënë kemi shumë me amnistu deri në momentin që ka fituar pushtetin dhe tani është duke qeveris. Momentin që ka filluar qeverisin dhe ka po mangësin që ka kashi një programi, është doshta krijoj një program dhe ka pas kohë të mjaftueshme që të krijoj një program transparent, ku shihet se për cilën temë që ka premtuar të bëj ndryshim, si do ta bëj atë ndryshim, dhe kjo nuk ka ndodhur. Prandaj neve na mbetet që ti pyesim ata, pse, domethënë premtimet që i kanë bë, nuk janë duke realizuar, sidomos kashi sektorit sigurisë.